Po shpërthen rrjeti, duke thënë se guri i gjetur në Mars mund të jetë i njëjtë me gurin në Meka. Kush nga ju e ka dëgjuar këtë kohët e fundit, nuk e di se kush e ka përhapur, po unë duhet të tregoj disa gjëra të rëndësishme që përputhen në mënyrë misterioze. Çuditërisht në mënyrë misterioze, vërtet po e them. Ndiqeni me vëmendje këtë material. Kush është rastësisht e di bëj live faqes që jemi sërish, dhe ju falenderoj që jemi për herë bashkë. Nuk e gjeta dot burimin se kush e ka shpërndar këtë lajm, sepse para pak ditësh në roveri, pra stacioni NASA, ka fotografuar në Mars një gur shumë të çuditshëm, që është një gur jo vetëm i lëmuar, por duket dhe i skalitur. Dhe pasi para pak ditësh ky lajm, dhe pasi po shpërthen rrjeti, dhe pasi dërgua ky gur, dikush hapi lajmin që guri i gjetur në Meka, pra guri në Meka është i njëjtë me gurin e gjetur në Mars. Në fakt, guri në Mars është i zi, ashtu siç edhe guri në Meka. Tani, thash, ka disa gjëra të çuditshme që përputhen në mënyrë shumë misterioze. Dhe unë dua t'i prek këto sepse është mirë që të diskutojmë. Ky nuk është një diskutim religjioz ose fetar, absolutisht jo. E dini që unë jam asnjanës, por ata që kanë vënë në rrjet këtë përputhje, unë mendoj që din shumë gjëra dhe do t'ju them se përse. Pika 1. Guri i gjetur në Mars është i njëjtë me gurin, e zëm sikur nuk është e vërtet, por gur të tillë ka. Pra guri i gjetur në Mars është gur i njëjtë me atë të Mekës në ngjyrë, pra është gur i zi. Guri i gjetur në Mars është i lëmuar dhe duket sikur të jetë i skalitur. E njëjta gjë dhe guri në Meka. Tani, guri në Meka ka disa gjëra të çuditshme. Për shembull, guri në Meka nuk dihet se nga vjen, sepse sipas traditave të besimit fetar, gurin e solli Ibrahimi, pra Abrahami. E solli Ibrahimi sepse ai e kishte ruajtur nga Noe ose nga Nuhiu. Po e dini se kush ishte Noe? Noe ishte ai që bëri ruajtjen e të gjitha specieve në këtë planet. Pra të kafshëve, të shpendëve, të insekteve, të çdo gjëje. Dhe i vendosi ato në një anije, që të gjitha, së bashku me familjen e tij. Por ka një diçka. Pse do të merrte një gur Noe? Për çfarë arsye do të merrte një gur kur ai gjendej në këtë planet? Dhe ai e dinte shumë mirë që pasi të ndalonin ujërat, siç e kishte udhëzuar Zoti, ai do ta gjente një gur të tillë këtu në këtë planet. Pra, pse duhet të ruante Noe në anijen e tij një gur të tillë, pra gurin e zi? Sepse e përsëris edhe një herë, guri i zi në Meka është guri që kishte ruajtur Noe pas përmbytjes së madhe universale, ku dal nga dal në familjen e tij pastaj Abrahami e mbajti derisa e përcolli tek profeti, pra për në Meka. Dhe me fjalë u përcoll derisa erdhi në duart e profetit. Dhe çuditërisht, gjëja tjetër që është pika 3, akoma më e rëndësishme, guri i zi në Meka quhet syri i ëngjëllit, ose më mirë rimishërimi i ëngjëllit. Ç'do të thotë kjo? Ëngjëllit, kush ëngjëll? Përveç kësaj, ka një titull shumë të rëndësishëm. Një titull jashtëmase të rëndësishëm, që askush nuk di ta shpjegoj. Në gjuhën arabe, ai gur quhet guri i shtëpisë antike, dhe kjo është pika 5 dhe është tepër e rëndësishme. Guri i shtëpisë antike. Për çfarë guri antik dhe të kujt shtëpia antike bëhet fjalë? Pra, çfarë? Përse bëhet fjalë? Kush ishte ky gur dhe nga çfarë shtëpie bëhet fjalë? Mos ndoshta bëhet fjalë për shtëpinë planetin Mars? Ju si thoni? Sepse gjëja e parë që është e rëndësishme, ky gur nuk dihet se sa i lashtë është.
Nuk janë bërë studime, sepse kërkova që mos kishte ndonjë studim, por nuk janë bërë studime të gurit, por çuditërisht guri është shumë i lashtë dhe për më tepër quhet guri i ëngjëllit të rimishëruar dhe ëngjëlli që sheh gjithçka dhe sheh besimtarët e tij, në qoftë se janë të devotshëm dhe në qoftë se e duan. Këtë duan, mos e kanë fjalën për shtëpinë, pra shtëpinë e gurit, shtëpinë antike. Për kë shtëpi bëhet fjalë, në këtë planet apo në një planet tjetër? Sepse në qoftë se do të ishte në planetin Mars, atëre përkon në mënyrë eksakte, sepse ti adhuron shtëpinë tënde të planetit Mars. Diçka tjetër, që është pika 6. ADN-ja e njeriut, ose më mirë, ora biologjike e trupit të njeriut të bardhë, përkon në mënyrë eksakte me planetin Mars. Pra, jo ajo e njeriut me ngjyrë, por e njeriut të zi, që nuk është i përshtatshëm për këtë planet, sepse është 40 minuta më shumë, ashtu siç edhe planeti Mars. Por ka edhe diçka tjetër. Njeriu, në vend të ambientohet, sepse me kalimin e kohës trupi njeriu duhet të ambientohet, ka një problem që e kemi diskutuar. Fibrozi cistike, dhe fibrozi cistike krijon probleme të shumta në njeriun e bardhë dhe sa më shumë ecën përpara aq më shumë shtohet, në mënyrë që ajo duhet të reduktojë, sepse ju e dini që me kalimin e kohës duhet të reduktohet, si çdo lloj sëmundje. Pra, çfarë lidhje ka njeriu i bardhë me planetin Mars? Si është e mundur një lidhje kaq eksakte? Pse? Dhe tjetra, guri i zi në Meka është një gur që secili besimtar duhet të shkojë në momentin që të bëj ritin e tij. Si quhet ai riti, se nuk e mbaj mend mirë. Haia, diçka e tillë, nuk e mbaj mend mirë, por secili duhet të bëj në momentin që bën hain ose ritin, çdo besimtar duhet të shkojë tek guri i zi dhe ta prek dhe të falet. Dhe duhet të dini diçka tjetër, dhe kjo është pika 7. Tregohet që ai gur emeton një energji pozitive, shumë të madhe, shumë të fortë. Në fakt, të gjithë besimtarët musliman dëshirojnë ose kanë ëndër që të shkojnë vetëm një herë tek guri i zi dhe ta prekin gurin e ëngjëllit ose gurin e syrit të ëngjëllit. Pra, si është e mundur që të ketë kaq lidhje, sepse nuk këto që ju thash tani janë ato mendimet e mia që kanë lidhje, por në rrjetet sociale vetëm këtë thonë. Mundet që guri i zi në Meka të jetë i njëjti gur i ardhur nga Marsi si ai që u bën në foto. Pra, kush e ka hapur këtë bisedë ose kush e ka këtë diskutim, kush e ka përhapur, unë mendoj që di shumë gjëra. Dhe siç ju thash, kjo lista që ju përmenda më përpara përkon në mënyrë eksakte në shumë gjëra. Dhe unë do të dëshiroja një komentin tuaj. Çfarë mendimi keni ju? Si ka mundësi që gurit në Meka i thon guri i shtëpisë antike? Pse? Të kujt është shtëpia antike? Pres komentet tuaja, do të dëshiroja nga ju. Ka shumë besimtar ose njerëz që janë të informuar këtu mes nesh dhe do të dëshiroja që ta diskutonim së bashku. Tjetra, si është e mundur që një gur i zi është kaq i rrallë në të gjithë planetin dhe gjendet aty në Meka? Nga vjen ky gur? Tjetra, pse Noe ruajti pikërisht atë gur në anijen e tij ku dihet që ai duhet të ruante speciet, gjërat më të rëndësishme, dhe ruajti këtë gur? Pse? Nga vjen ky gur? Në qoftë se Noe ishte në këtë planet dhe jetonte në këtë planet, dhe ai mund ta rimerte atë gur, ta rigjente. Por jo. Pra, kjo të shtyn që të mendosh që mund të ketë ardhur vërtet nga një planet tjetër. Pra, për këto diskutime do të dëshiroja që të flasim së bashku, që të kuptojmë, sepse atëre këto lidhjet me diçka të madhe, të jashtë orbite ose të mbinatyrshme që ka në Meka, të bën të mendosh që ka vërtet diçka të madhe. Pra, ka diçka që shkon tej perceptimit njerëzor, sepse lidhjet janë kaq fantastike, kaq eksakte, sa janë drithëruese, vërtet. Kështu që unë pres komentet tuaja, çfarë mendimi keni për këto argumente? Dhe siç ju thash, është vetëm një diskutim i përbashkët, nuk ka të bëj fare besim fetar apo në këtë diskutim, apo jam gjithmonë asnjanës, por lidhja që ka ky gur, pra me besimtarët, me vendin, me këto gjërat e çuditshme dhe me gurin e zbuluar në planetin Mars para disa ditësh, i dërguar nga stacioni rover në NASA.
Pres. Kalofshi bukur.